SPAK ka caktuar dhe arrest në burg për dy persona, arrest në shtëpi për dy të tjerë dhe ndalim të daljes jashtë shteti për disa të tjerë, përfshirë këtu edhe zyrtarë policie ashtu si ti e theksove. Si e vlerëson, si i vlerëson këto masa nga perspektiva ligjore dhe nga ana tjetër a janë të mjaftueshme për të garantuar në vijim edhe hetimin pa ndikim politik? Masat kanë efekt parandalues, por mhm. masat nuk janë garancia e, e, e ndëshkimit, sepse një person deri në momentin që dënohet me vendim të formës të prerë, prezumohet i pafajshëm. Madje edhe vetë SPAK-u në deklaratat që ka për, për informimin publik ose për, për ose për shtyp, e thotë në fund të çdo po ta vini re njoftimi që Të gjithë masat dhe të gjitha hapat procedurale që ndërmerren nuk kanë vlerë në kuptimin e fajshmërisë sepse çdo person prezumohet i pafajshëm. Qartë. Marsit, nga ana tjetër, do doja të ndalesha tek një tjetër çështje, tek aktiviteti i Ervin Salianjit, ku duket se nga njëra anë po sfidon deri diku edhe autoritetin e zotit Berisha dhe po krijon edhe fraksione brenda Partisë Demokratike. Si e ke parë gjithë këtë lëvizje dhe a mund të thuhet se Partia Demokratike tashmë po ndahet në dy kampet e kundërta Dhe sa e rrezikshme mund të jetë edhe kjo përçarje për stabilitetin e Partisë Demokratike? Lëvizja e Salianjit është një lëvizje që duhej në këtë moment, mm -hmm. ama problemi qëndron që Salianji nuk e ka legjitimitetin në kuptimin e para është i përjashtuar nga funksionet publike, mm -hmm. për shkak të dënimit që ka. E dyta nuk gëzon nuk gëzon mbështetjen e strukturave drejtuese. Konkretisht zotit Berisha. Sepse shiko, Salianji dhe çdo Salianj tjetër që mund dali ka një problem Gresela. Mm -hmm. Mund të ketë masën 2%, 3%. Atë masë 30%, 20%, 40% sa ka ngelur e ka zoti Berisha, të ish elektoratit dikurshëm demokrat. Kështu që kushdo që do të dojë të bëhet drejtues asaj partie ose të fillojë lëvizje politike, nuk e bën dot pa negociuar me zotin Berisha. Pra, edhe nuk i duhet Saliu, po edhe i duhet Saliu. Ky është problemi. E qartë. Nga ana tjetër, a mund ta destabilizojë, po them, totalisht Partinë Demokratike dhe ta dobësojë opozitën përballë mazhorancës të gjitha këto lëvizje tashmë që po ndodhin brenda Partisë Demokratike dhe këto zhvillime të fundit? Mendoj që mendoj që çdo çdo diskutim dhe çdo debat është i shëndetshëm. Mm -hmm. Problemi problemi qëndron në në rezultatin dhe në subjektet që iniciojnë atë. Në rastin konkret, në rastin konkret, a do japi rezultat Salianji dhe ata që e mbështesin? Kjo është pyetja. Qartë. Ë mendoj që fakti që kanë ndëshkim penal të formës së prerë, sidomos për kallëzim të rremë, mm -hmm. e penalizon. Fakti që është është i përfolur në lidhje me lidhje kriminale, në lidhje me funksionarë të pushtetit socialist, e bën atë një figurë të delegjitimuar. Mendoj që ata që realisht mund të gëzojnë një farë legjitimiteti, po marr për shembull zotin Tomor Alizoti, mm -hmm. E shik, më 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 bën përshtypje fakti mosveprimit të tyre. Qartë. Nga ana tjetër, Berisha ka folur edhe për revoltat e Partisë Demokratike që thotë se do të ndërpriten vetëm kur ky regjim të arkivohet. Si duhet kuptuar e gjithë kjo strategji Marsid? Ka 4 4 vite që flitet për revolta, për mosbindje civile, për revolucione, edhe e vetmja gjë që kemi parë është që zoti Berisha rizgjidhet kryetar dhe që tura shtura e besnikëve vazhdon. Mhm, qartë. Nga ana tjetër, si i ke parë edhe akuzat e zotit Berisha sa i përket dosjes së Ballukut? Akuza politike. Mhm. Mundohet, mundohet, mundohet të përfitojë. A janë akuza, këto... akuza politike në kuptimin që nuk kanë lidhje me hetimin, mhm. edhe me kuadrin ligjor. Mirë, Marsit, për ta mbyllur nga ana tjetër, a mund të jenë gjitha këto deklarata për të ushtruar presion edhe ndaj kryeministrit Rama dhe nëse këto akuza janë të vërteta, a kemi vërtet një krizë të brendshme serioze në qeveri, sepse Berisha ka theksuar se pas komunikimit të aktakuzës, Balluku shkoi direkt në kryeministri dhe sipas kreut të Partisë Demokratike ka kërcënuar qartë kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën. Zoti Berisha ka treguar që ka një imagjinatë goxha letrare mm -hmm. dhe që di të krijojë narrativë, problemi është që nuk di të japi rezultat. Pra gjithë krijimtaria e tij do të ishte e vlefshme dhe legjitime në momentin që kjo kjo krijimtari do prodhonte ndëshkim. Ajo që zoti Berisha ka mund është që mundohet t'i përndodhi ngjarjet, pra çdo gjë që ndodh, qoftë edhe në kuadrin e arrestimeve të SPAK-ut, qoftë në emërimin e një figure politike, qoftë në shkarkimin e tij e tjerë. Mm -hmm. Krijon disa histori, sikur të gjithë këta i kanë shërbyer Ramsit, Ramës pra, Rama ka vjedhur pafund nëpërmjet tyre, i ka marrë lekët dhe në fund po i hedh në rrugë, kështu që këta janë thjesht viktima. Jo se s'janë të fajshëm thotë, po që të gjithë janë viktima. Fakti që ka këtë lloj amnistie e bën të dyshueshëm rolin e tij. E qartë. Mirë, Marsit, të falenderoj shumë për gjitha informacionet, kemi arritur në fund. Faleminderit. Eksim. Mirë të nderuar teleshikues, kemi arritur tashmë në fund, do të bëjmë një përmbledhje se çfarë diskutuam ditën e, ditën e sotme, pamë një panoramë të tensionuar dhe komplekse, pra nga seanca plenare e Kuvendit të Shqipërisë, ku përplasjet mes mazhorancës dhe opozitës shpërthyen për çështje si arrestimi i Belinda Ballukut dhe dosja e AKSHI-t tek deklarata e zotit Berisha që flasin për revoltat e Partisë Demokratike dhe vijën e kuqe kundër bashkëpunimit me krimin. Në qendër të vëmendjes qëndrojnë dhe institucionet e drejtësisë dhe roli i tyre në garantimin e llogaridhënies, ku SPAK po heton raste më të ndjeshme të abuzimit me fonde publike, ndërsa Kuvendi dhe Këshilli i Mandateve përballen me sfidën e mbajtjes së rendit institucional në mes të krizave politike dhe protestave opozitare. Dhe nga ana ndërkombëtare, tensionet mes NATO-s dhe Rusisë tregojnë se siguria globale kërkon vigjilencë dhe diplomaci, ndërsa zhvillimet ekonomike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe politikat e presidentit të SHBA-së Donald Trump tregojnë se edhe brenda vendeve të mëdha sfidat politike dhe ekonomike ndikojnë drejtpërdrejt tek qytetarët. Ne me kaq po e mbyllim ditën e sotme, bashkë do të shihemi sërish ditën e hënë. Deri atëherë mirupafshim.